Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këtu janë lajmet e orës 16:00. Dosja e privatizimit të klubit sportiv Partizani në Tiran, sot gjykata e posaçme shtyu për më 25 nëntor ora 12:00. Seancën paraprake nda ish kryeministrit Sali Berisha, dhëndrit të tij Amar Bërmalltesi, ndërtuesit Fatmir Bektashi, si dhe Xhimi Beges e Andja Pustinës. Avokati Genz Gjokutaj. Nga në gjykatës ishte shkelur afati 10 ditor i njoftimit, nga dita e shortimit të çështjes e regjistrimit në gjykatë, kështu që për shkak të pavlefshmërisë i njoftimit dhe për shkak të volumit të jashtëzakonshëm të dosjes, seanca shtyr për datën 25 nëntor ora 12:00. Zoti Berisha nuk ishte nevojshme të paraqitet, ju e keni parasysh që e para njëherë që ne do bënim këtë kërkim, e dyta në seancat janë procedurale, prezenca e Zotit Berisha nuk ishte nevojshme. Gjyqtarja Flojera Davidi duhet të vendosë nëse çështja shkon për gjykim, dosja kthehet pas ose e pushohet çështja. Sot në një dalje për mediat nga partia e Lëris, Tedi Vlushi tregoi për përballjen e djeshme të Ilir Metës me Spakun dhe akuzat që i quajti politike. Ai akuzoi kryeministrin Rama duke ju referuar si urdhërues të një vendimi politik. Presidenti i partisë së Liris, zoti Ilir Meta, edhe dje në sallën e gjyqit politik e ka çmontuar nga brinjët dumdumanin dhe akuzën politike të ngritur ndaj tij, duke e detyruar edhe këtë qen sulmi dhe vrasës me pagesë të Edi Ramës kundër opozitës të braktiste sallën e gjyqit. Vendimi politik i kamikazëve të Ramaformës është qartësisht i diktuar nga mafia ndërkombëtare antishqiptare dhe i urdhëruar personalisht nga Edi Rama. Albana Vokshi dha detaje mbi takimet që eksponent demokrat kanë zhvilluar ditët e fundit në Parlamentin Europian në Strasburg. Vokshi u shpresi informua në europarlamentarët për atë që e quajti sulmi pa precedent ndaj opozitës nga ana e pushtetit, duke përdorur dhe prokurorin. Informuam gjërësisht në lidhje me arrestimin politik të kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Sali Berisha, qëllimshëm për të dëmtuar Partinë Demokratike në zgjedhje. Gjithashtu informuam edhe për kolegun ton Ervin Saljani. Jo arrestimin, se nuk ishte arrestim, ajo ishte rëmbim të ish presidentit, ish kryeministrit dhe ish kryetarit të parlamentit, zotit Meta. Morëm mbështetje të pakufizuar. Një prej kërkesave kryesore tona ishte një qeveri teknike, e cila të kujdese muajt e fundit për organizimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Ngjarjet e 21 janarit 2011 me 4 të vrarë në bulevardin Dëshmorët e Kombit në Tiranë, sot në SPAK ishte Agron Kuliçaj, ish zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Në dalje shkurtimisht sa ofroi sqarime. Dhash deklarimet e mia në raport me rrethanat e timit, lidhur me funksionet që kam kryer atë periudhë dhe mbi të cilat prokuria posaçme po organizon hetime për ngjarjet e 20 janarit, dhash shpjegimet e mia shtëruese për gjitha pyetjet që janë bërë, për veprimet e ligjshme që prokuria letërsi ka kryer në mënyrë të veçantë, struktura policisë që unë kam mbuluar ka kryer. Për më tepër nuk mund të komentoj pasi më shkërkuar që mos jap shpjegime. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Një 28 vjeçar u arrestua në Tiranë për pornografi me të mitur. Uniformat blu njoftojnë se në platforma të ndryshme të rrjeteve sociale dyshohet se ka administruar e shpërndar pamje sensitive në formë videoje me përmbajtje pornografike me të mitur. Vijojnë hetimet për të evidentuar të tjerë të përfshirë. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë. Sekuestrohen 88.000 euro në portin e Durrësit, arrestohet shoferi i kamionit që po i fuste në vendin ton, dyshohet se parat janë të ardhur nga krimi. Në kuadër të operacionit të koduar Pako, në Prangara, një 34 vjeçar me banim në kryeqytet. Shumë i u zbulua e fshehur në trup e në çantë. Lajmi nga rajoni. Von der Leyen thirrje shkupit të miratojnë ndryshimet kushtetuese që kërkon Bullgaria në vijim të turit ballkanik që dje nisi në Tiranë. Shefja e Komisionit Evropian u ndal në Maqedoninë e Veriut ku takoi kryeministrin. Mickowski anashkaloi kërkesën e Këshillit Evropian për ndryshimet kushtetuese dhe përfshirjen e minoritetit bullgar. Maqedonia e Veriut ka mbetur pas në procesin e integrimit dhe mori një goditje kur këtë muaj Bashkimi Evropian e hapi kapitullin e parë në negociatat për anëtarësi me Shqipërinë, duke shkëputur shkupin nga paketa me Tiranën. Maqedonia e Veriut nuk e ka përmbushur kushtin e Bullgarisë që në preambulën e kushtetutës së vendit të përfshi minoritetin bullgar. Lajme nga bota.
Sulma e rori izraelit nda një shkolle ku strehoheshin personat të zhvendosur në Gazën qëndrore, 17 viktima, shumica gra dhe fëmi, 22 vetë u plagosën gjatë bombardimeve në kampin e refugjatëve në Sunus e Irat, si pas burimeve spitalore. Ushtria izraelite ende nuk ka komentuar. Izraelis zgjeron bombardimet në vendet e lindjes së mesme, orët e fundit kreu sulma ajrore në kryeqytetin e Siris, Damask, dhe pranë një objekti të ushtrisë siriane në afërsitë të Homsit. Kjo në kohën kur krye diplomati amerikan Blinken vizitoi rajonin e lindjes së mesme duke kërkuar që të ndalen luftimet. Votuesi Gjorgjan janë thirur të votojnë më 26 tetor në zgjedhjet parlamentare që palët i shohin si udhë kryq në historinë moderne të shtetit. Tensionet janë rritur para tyre e pandon një sondazh të besueshëm, gjithkush mund të hamë ndësoj për rezultatin. Sport. Kombëtarja shqiptare e futbollit të ngjitet dy pozicione më lart në renditjen e FIFA-s. Nga vendi i 67 jemi në 65-tin pas suksesit në ndeshjen e fundit në transfert ndaj Gjorgjisë e vlefshme për UEFA Nations League. Shqipëria triumfoi 1-0 në Mikhail Meshki dhe në renditjen e FIFA-s kuqezin të kaluan Gjorgjinë. Parashikimi i motit. Vendi ynë do të ndikohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme me mbizotrim të motit të kthjellët gjatë gjithë ditës, ndërsa vrenësira do të jenë të pakta kalimtare në formën e rreve të larta transparente. Temperaturat do të variojnë nga 4 në 25 gradë Celsius. Kjo është edhe një përmbledhje e lajmeve kryesore. Edicioni informativ i radhës është në orën 17:00. Unë jam Armelda Metasani. Kjo është Top Albania Radio.